falje Selinën dhe i thot, nëse ti nuk ma fal, unë dal prej shtëpisë. Çka ka dashur me nënkuptu? Ja ta them unë. Hë. Ka dashur ai autori që e ka thënë këtë gjën. Ku i mban mend dhe ky shndriti gjithë këto gjëra? Të nuk Vetë për kuptoj vetëm, pra. që nëse Se ke ti dashur je me dalë prej fyer, shtëpisë. po të them dhije, nëse ti je fyer për atë fjali që unë thash, të kërkoj ndjesë. Mbas 3 muajsh ju bëj sërish pyetjen, a kanë ndjenja Miri për Selin apo Selin për Mirin? A tu thash për atë? Po, pra, Tu po, thash, shumë mirë, po tha. tu thash se kisha ik shtëpi. Ciao Karin. Necat Karin. Necat Karin. Hey. Jo, mi kanë gjithë keq extension dhe kur ti kapi shifën, për këtë arsye nuk i kapi flokët. Qa nuk kupton? Kanë gjithë keq extension. Kisha imagjinuar që do ndahesh, ku di qa, por që ta dish, ke dhënë më shumë për këtë lojë dhe për te, dhe i ke hëngër tanë ditë për asaj. Alessio pastaj ishte Chelsea tamam i im për bashkimin tonë. Dhe syri i këtij akullit kundërshtarie mes nesh. Janë lidhur vetë dy forca që janë afruar dhe kanë që ka një kundërshtar të përbashkët. Që ishte Aleat Selim. apo armiq? Bashkohesh me Selim. Miri me Rogertin. E di sa as u e as Unë të dua ty. Më mirë kështu ka Të dua me mbyllim kështu shpirt. këtë situatë. E di sa as u e Unë as të dua ty. Më mirë kështu ka Të dua me mbyllim kështu shpirt. këtë situatë. Ajde, mirë është. Mos do të trashet e pak? Lola? Kemi më pak të qërë. Ti do të kishe djegi thia karamel. Bone më para. Të të qiva rap, do, dilja se të shkërdheva rap. Jashtë, na vjen si gangat, gangat e TikTokut. Ma mirë pranoj burgu, i them burgu të hapët, kam qim motrën, më plakim atje gjithë jetën time, derisa të mbin këto llomët që kam këtu më në ani, karin më qesh një kot, e morët vesh, e, dhe Po ti them Dy apo tre? Po dy do pse pse? Okej, dy, stop, stop. E, o, Monika! O, po bëhet mërshme, Monika. Arbri sapo qa i tha Monikës që ti do që fitoj Rogerti, ky Miri i Big Brother? Nuk është Miri, fansi imi, jam unë fansi muzikës mirë. E, mos harro, për këtu jemi Big Brother dhe do gjykojmë situatat brenda shtëpisë. Mirë, strategu Rogerti ka bërë lojën e Big Brotherit, ka shans fitoj Big Brotherin? Jo, nuk e thash atë. Nuk e ka shans. Jo, nuk e thash atë. Manipulim ti, Monika. Manipulim ti. Atëre, si fillim, si fillim Monika të Monika dit manipuloi.